Tërhiqet i nxehti, rikthehen shirat, ja çfarë na pret javën e vijim. I nxehti këtyre ditëve parashikohet të pësojë një tërheqje në javën e ardhshme. Java do të nisë qendrueshme, në mesjavë do të mbizotërojë moti me diell dhe vranësira mesatare, të cilat gjatë orëve të nxehta të ditës do të marrin karakter të dendur për gjatë zonave malore. Gjatë këtyre orëve, kryesisht nga e mërkura deri të premten, vendi do të përfshihet pjesërisht nga reshet e shiut për jashtuar brigjet detare. Reshet në verilindje dhe juglindje do të marrin formën e shtrëngatave të shiut dhe lokalisht të breshërit me shkarkesa elektrike. Temperatura do të pësojnë në rënjen e tyre si në tabelë. Era do të frynë në verilindje dhe veri perëndi mesatare dhe përkohësisht e vrullshme në brigjet detare dhe gjatë momenteve me shtrëngata, valzimi në dete i forcës 3 ball.